Seansa e kuvendit e Kosovës sot nisi me një minutë heshtje për viktimat të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut që humbën jetën në një aksident trafiku në Bullgari, derisa liçvënësit i kanë dhënë mbështetje disa nga pikave të rendit të ditës, debat me i nxehtë u zhvillua gjatë propozim vendimit të qeverisë për miratimin e rekomandimit të Komisionit Ndërministror për investime strategjike për dhënjën e statusit investitor strategjik për subjektin investues Kosmonte Foods SHPK dhe emrimi kryetarit dhe katër anëtarëve të bordit organit shqyrtues të prokurimit. Pas një minut heshtje për viktimat e trafikut në shtetin Bulgar ku humbën jetën 10 qytetarë të Maqedonisë së Veriut, liçvënësit kanë diskutuar për pikat e mbetura të seancës së kaluar. Deputetët e kuvendit as sot nuk kanë miratuar raportin vjetor financiar për buxhetin e vitit 2020 dhe as raportin vjetor të Autoritetit të Aviacionit Civil të Kosovës për vitin 2020. Ndërkaq me gjithë rekomandimin nga Komisioni për Buxhet që të mos miratohet raporti vjetor i ndërmarrjes publike KOST për vitin 2020, ky raport kaloi në kuvend me 79 vota për, asnjë kundër e asnjë abstenim. Debat mes liçvënësve kanë gjallur shqyrtimi i propozim vendimit të qeverisë për miratimin e rekomandimit të Komisionit Ndërministror për investime strategjike për dhënjen e statusit investitor strategjik për subjektin investues Kosmonte Foods. Kompania në fjalë ka qenë e paditur nga agjencia pyjeve për mos respektim të kontratës. Dhe tash, informatën e fundit që kemi marrë është që Ministria Bujqësisë në këtë periudhë është tërhek nga padia. Është vërtet e pa kuptim se si kërkesa për një investim strategjik që qeveria dëshiron, them, t'i ofroj një investitori, mungon ministria. Në qovë se ministria e ka po më të rëndësishme me qenë sot në PEJ, apo me qenë në komisionin parlamentar, e mos me qenë në një seancë plenare, tregon për qasjen jo serioze, tregon për ikjes së përgjegjësisë. E para, kjo kompani e ka marrë në shfrytëzim në marrëveshje me agjencinë e pyjeve të Kosovës këtë pronë që nga viti 2015. Me që në seancë plenare u kërkua që ky debat të shtyhet për një seancë tjetër, shefi i grupit të deputetëve të LDK-s Arben Gashi kërkoi që një gjë e tillë të ndodhë përmes çështjeve procedurale. Pas kërkesës, kryeparlamentari Glaukon Jufca paraqiti një mocion procedural në mënyrë që kjo pikë të shtyhet për një ditë tjetër. Mocioni nuk kaloi. Edhe emrimi i kryetarit dhe katër anëtarëve të bordit të organit shqyrtues të prokurimit kanë gjallur diskutime mes deputetëve. Pas shumë diskutimeve, kjo pikë e rendit të ditës nuk u miratua në mungesë kuorumi, ani pse në sallë ishin mbi 80 deputetë.